Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualiteti ku trajtojmë së bashku leme të zgjeruara të cilat lidhen me situatën politike në Kosovë, në Serbi, por mbi të gjitha me dialogun dhe ndërmjetësuesit pra Bashkimin Evropian. E nisim me ministrin e punëve të jashtme të Serbisë Marko Gjurić, i cili po përfaqëson në Serbinë në Washington në samitin e NATO-s me rastin e 75 vjetorit të krijimit të aleancës. Po të kemi parasysh narrativën zyrtare të shtetit serb në lidhje me aleancën, si dhe pretendimet se ajo është një organizat kriminale që ka bombarduar Serbin, krejtësisht në mënyrë të paligjshme dhe pa arsye në vitin 1999, ndërsa në të njëjtën kohë vazhdon stërvitjet ushtarake me këtë organizëm ushtarak prej vitesh në territorin e Serbisë, çështja e të ashtu quajturës hipokrizie regjimit të Aleksandar Vučićit është e pashmangshme. Gjithashtu shtrohet pyetja se pse në rrethana të tilla theksohet prania e Serbisë. Ndryshe nga parashikimet serbe se NATO do të shpërbëhet, alianca ka rilindur fuqishëm në dy vitet e fundit, kryesisht për shkak të agresionit rus kundër Ukrainës, që është ndër të tjera një sukses i madh i presidentit Biden, kështu tha Sonja Biserko, presidente e Komitetit për të Drejtat e Njeriut. Përveç kësaj, ajo u shpreh për mediat serbe dane se për shkak të agresionit rus, alianca është zgjeruar me dy anëtarë të rinj, me Suedin dhe Finlandën, të cilët janë të armatosur mirë dhe të menduar mirë strategjikisht. Antarësimin në NATO dhe Bashkimin Evropian nënkupton njohjen e pavarësisë Kosovës. Vetë kuptohet se vendimi i tyre u orientua nga përvoja historike me Rusin, edhe fakti që ata kufizojnë me të. Lufta e Ukrainës ka bashkuar efektivisht shtetet antare, përfshirë SBA-n, të cilat gjatë mandatit të Donald Trump ishin distancuar ndjeshëm nga partnerët evropian. Tani është treguar se ruajtja e sigurisë evropiane në këtë situatë është pothuajse e pamundur pa përfshirjen e Amerikës. Sonja Biserko, si pas e cilës, prandaj e ardhme e marrëdhënieve me SBA dhe Europën, sigurisht që do t'jenë temë në këtë summit, sepse ata janë faktor të rëndësishëm që formësojnë sistemin global. Së bashku me përmirësimin e marrëdhënieve me strukturat e NATO-s, Serbia gjithashtu po zhvillon një shumëllojshmëri bashkëpunimi dypalësh me vendet antare të NATO-s dhe partneritetin për paqe. Mirë po, bashkëpunimi me vendet e NATO-s profilizon edhe ndaj pavarësisë së Kosovës, që është në kontrast me politikën zyrtare për antarësimin në Bashkimin Evropian. Antarësimi në NATO dhe në BE nënkupton njohjen e pavarësisë së Kosovës. Po kështu, mënyra se si kadetët në vizitën e tyre në Republika Srpska manifestuan pranin, është një lloj provokimi dhe testimi për NATO-n. Sjellja e Serbisë tregon se ende nuk ka vendosur se ku po shkon, edhe se një sjellje e tillë akoma tolerohet. Në këtë kohë të trazuar kur po përcaktohen marrëdhënie të reja në botë, neutraliteti të cilit i referohet vazhdimisht Serbia duket i pabesueshëm, dhe përfundimi pashmangshëm është se ajo anon më shumë drejt lindjes, deklaroi Sonja Biserko. Nga ana tjetër, Zdravko Ponoš, lideri i Partisë Serbia Qendër dhe ish shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë serbe, tha për median serbe Danas se siç sugjeron emri, samiti NATO-s është takimi krerëve të shteteve apo kryeministrave të vendeve anëtare të NATO-s. Marko Gjurić nuk ishte i ftuar në samit, ai përfaqëson Serbinë në darkën e organizuar një ditë para fillimit të këtij samitit pra të NATO-s në Washington, në të cilin ishin të ftuar edhe përfaqësues të vendeve partnere dhe të Bashkimit Evropian. Me sa di unë, në darkë ishte e ftuar dhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani. Nëse është e vërtet, atë Marko Gjurić nuk do të duaj të ulej në atë tavolinë, por duke marrë parasysh që ai kishte nisur një udhëtim 5 ditor për atë darkë, do ishte e pazakont që ai të ngrihej nga tryeza, deklaroi Ponoš duke theksuar se, duke patur parasysh këtë fotografi dhe deklaratat e presidentit serb, shtrohet pyetja, me çfarë po mburret regjimi Vučićit dhe pse?